por gjenerata që vijon pas shokëve të pejgamberit nuk kishin fare dallim. Të jetojmë dhe disa minuta me një nga dietarët e madh të Kufës, që Abdullah ibn Abbasi kur arritte në Kufë dhe e pyetshin dhe i thoshin për e pyetshin për dinin Allahu, thoshin po m'pyetni mua, e ju e keni dietarin më të famshëm në Kufë? Kush ishte kë njeri? Kishte Said ibn Jubejri rahimahullah. Thuat se Said ibn Jubejr në kohën kër është mbyt të gjithë djetarët kanë pas nevoj për dijen e ti. Said ibn Jubejr ishte ai cili e pa të mbush dënjan me dituri, por dhe luqe e ti të Allahu asë o qel u pranon të me njëherë. Tregohet për Said ibn Jubejrin i cili e kishte një gjel, një knos, dhe me këndimin e këti gjelit u zgjoke në sabah. Dhe një natë për njadve, flen Said ibn Jubejri dhe flen dhe gjeli dhe nuk këndon në mëngjes. E që ti kalon namazi sabahut Said ibn Jubejrin, e Said ibn Jubejri hidhërohet me gjelin dhe i thot Allahu ta shterë dëzanin prej asaj dite së shngu mo se ai gjel ka këndu në Kufë. Dhe nona e ti ja tërhejgj vërejtën Said ibn Jubejri dhe i thot ja Said, mos ban dua për kërk, mos ban kunder dua për askend mo. Said ibn Jubejri ishte njani i cili kur eftoj Haxhaxhi tha po e shof vetën se i mbytur. Nga se unë dhe një shoku im, një ditë prej ditëve, na është dhënë ambëlsira e duas, na u pa në hapë dirt e luqës, kemi bo dua, kemi bo luqë, qëfar dua ja Said, ke bo, dhe qëfar dua shoku itë ka bo, tha kemi bo që Allahut na pranon shahid, shoku im ka ra shahid, une pres që të jem shahid. Ergjali Said ibn Jubejri, i quajtur Amr, në qastet kur eftoj Haxhaxhi Said ibn Jubejri në pallatin e ti, dhe Amr, gjali ti, janisi me qajt. Said ibn Jubejri tha, o gjali im, se po qanë, baba jot më është moshu, është bo 57 vjetë, që ka pretë pos më taku me Allahun Azza wa Jall. Transmeton Rabib ibn Ebi Muslim, i cili thot, kun asjollën Said ibn Jubejrin, te me gjlisi Haxhaxhit ishte i prangosur, djetar i famshëm i Kufës, Said ibn Jubejri tha janisa me qajtë. Mu drejtu Said ibn Jubejri dhe më tha, pse po qan, tha po qaj se po shof i lidhur, i prangosur, po po qof dhe i mbytur në këtë me gjlis. Qka u përgjit Said ibn Jubejri? Said ibn Jubejri tha e lexoj fjallën Allahut, që Allahu tha në Kuran i Kerim, wa ma asabe min musibetin fil ardi, wa la fi enfusikum, illa fi kitabin min qabli en nëbra aha. Nuk ndodh asni ndodhi në tok e asnë që el vetëm se e caktuar prej anës Allahut. Dhe tregot se Haxhaxhi ibn Jusuf e Thaqafi, zulumqari asaj kohë, dërgoj një njeri të quajtur El Mutelemmis ibn il Ahwas, që të kërkon dhe të sjell Said ibn Jubejrin prej Kufës. E morën Said ibn Jubejrin, pasi që ju tregoj një prift vendin e Said ibn Jubejrit, tha e gjetëm Said ibn Jubejrin duke bon sejd, i dham selam, tha e kriti namazin dhe na kthej selamin, dhe i tham se ne jemi të dërguar prej Haxhaxhit të qëfton në pallatin e ti. Said ibn Jubejri tha na kthej përgjigjen dhe tha e dojem mos duhem të prezentoj, tha dojem mos ke për të prezentu, tha po shop vetën të mbytur. Tha Said ibn Jubejr bashkë me neve, kaluam deri sa arritëm
tek vendi ku adhuronte Allahun e ti kiprifti, unë gjithëm lartë hinëm rena, Sa'id ibn Jubejri nuk pranoj të hinë në dhomën e ti. Ngeli jashtë. Ja tërheq, vërejqën prifti dhe i tha, ke kujdes nga se këtu në këtë vend ka luan, ka mundësi që të ngronë. Sa'id ibn Jubejri tha më leni në këtë vend. E lanë Sa'id ibn Jubejri në këtë vend, erdhë luani dhe nuk e damtoj Sa'id ibn Jubejrin, po e rujti të natën, e Sa'id ibn Jubejri ban të namaz. Deri sa arritën në wasit, u pregadit Sa'id ibn Jubejri dhe u ke thonë, më leni këtë natë të pregaditem për takimin me Allahun Azza wa Jall, për takimin dhe përjetimin e natës së varrit, dhe pastaj hini Sa'id ibn Jubejr te Haxhaxhi dhe i pyeti Haxhaxhi dhe i tha, si quesh? E ju përgjigj dhe tha, quhem Sa'id i lumtur. Tha, ti nuk je Sa'id, po je Shaqi. Tha, ti nuk je i lumtur, po je i shëmtuar. U përgjigj Sa'id ibn Jubejr i vendosur dinin Allahut dhe i tha, nona ime ma ka dit emrin kur ma ka vu emrin ma mirë se ti. Tha, të ti dhe nona ite unë në qmovshi në khiret. U përgjigj Sa'id ibn Jubejr i tha, a në qmomi apo nuk në qmomi, kja është ndorën Allahut. Atërë u idhnu Haxhaxhi ibn Jusuf e Thaqafiu dhe i tha, tha, ja Sa'id, tha, do të zëvencoj këtë bot me zjarë. U përgjit Sa'id ibn Jubejri Haxhaxhi dhe i tha, me dit ta kisha dit se ti e posedon këtë, do të kisha morë zot ti e të kisha dhuru, po e di se këtë nuk e posedon. Tha, qka me ndonë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Tha, është pejgamber i mëshirës, imam i udhëzimit. Tha, cilja është mendimi i të ndaj Ali ibn Abi Talib? A është Aliu në gjennet apo në gjehenem? Sa'id ibn Jubejri përgjigjet dhe i thot, nuk kam shku në ahiret që ta shiqoj a është në gjennet apo në gjehenem. Tha, qka me ndonë për mëkamësit e pejgamberit Allahut, për kholefat që kanë ardhur pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Tha, Allahu nuk më ka bën mbikëqyrës të tyre. Tha, cili të pëlqejnë më shumë prej katërve? Tha, më pëlqejnë ai cili e ka kënaq Allahun më shumë. Tha, cili prej atinve e ka kënaq Allahun Azza wa Jall më shumë? Tha, kjo është nditurin e ati që nuk im shefët asni send. Tha, e bejte illa, e bejte në të sdukuni. Tha, nuk dëshiron të flitë shdrejt. Sa'id ibn Jubejr ju përgjigj dhe i tha, une asë njëherë nuk kam gënje, asë kam dëshirë me gënje. Tha të e Haxhaxhi, ah, mjeri ti, more Sa'id. Tha Sa'id ibn Jubejri, mjeri ai që i ka hik prej gjennetit Allahut dhe është bon banor i zjarmit. Atëra Haxhaxhi ibn Jusuf e Thaqafi i tha Sa'id ibn Jubejrit, zgjedhën qëfar forme ke dëshirë të mbys ti. Sa'id ibn Jubejri i vendosur, i përqendruar, i kthjell, i tha, zgjedhe ti, nga se në atë mënirë që më mbyt mu, Allahu ty ka, për më, ka, më, ka me të mbyt. Tha, ke dëshirë ta fali? Tha, këtë nuk e shpresoj vetëm prej falsit, prej Allahut Azza wa Jall. Atëherë tha Haxhaxhi ibn Jusuf e Thaqafi, merne, qitë në jashtë dhe mbytënë. U bësjes Sa'id ibn Jubejri, kur e pa Haxhaxhi ibn Jusuf e Thaqafiu,
Se Said ibn Jubeirin dhe këtë rast po buskeshet, eftoj dhe i tha, pse po keshesh, pse po qeshesh, pse po buskeshet Said ibn Jubeir. Tha, ajo që mboni të buskeshim, është se sa je guximtar ndaj Allahut, e sa Allahu i mëshirshëm ndaj teje. Sa je guximtar të i derë gjakun, e ati që Allahu ta ka bon haram, e sa Allahu po të më shiron. Ta berë në selë në këto, dhe mbytëne. Këthene ka kibla dhe mbytëne. Said ibn Jubeiri, në atërë u ju drejtu Allahu dhe tha, wa gjehtu vejhje ledhi fatara s-semawati wal ard, hanifen muslima. Ja drejtova fitirën ti me ati që ka kriju tokën dhe qelin, pra si besimtar i drejt i pastër. Tha lakone prej kibles, ledzoj Said ibn Jubeir ajetin që Allahu tha, ka ta këtheni, ka tu këtheni ashtë kible Allahut. Tha për mbysne, këthenja fitirën në tokë, ledzoj Said ibn Jubeir fjallën Allahut, që Allahu thot prej tokës ju kemi kriju, në tokë do t'ju këthejmë, dhe prej tokës kemi miru në gjallë. Tare mur, thikën Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafiut, që ta therë Said ibn Jubeir. Said ibn Jubeir e ban një doa, Allahu dhe thot, o Zoti madh, mos ja mundso Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafiut, as një njeri pas meje që të mbytë. Dhe tha, mere këtë, o Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafi, keme pas në qëndrim të vështir para Allahut me këtë fjalë. Ta eshhedu en la ilaha illa Allah, wa eshhedu enne Muhammed Rasulullah. Merë këtë fjalë, që inshallah me këtë fjalë kamo anku të Allahu dhe ke ti me mdhon logari për këtë fjalë para Allahut. E mbyti Said ibn Jubeirin, Said ibn Jubeiri rahat rahat, ja dërzoj shpirtin Allahut, e pas asaj note, Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafi nuk bani qëmë. Sa binte në qëmë, vinte në andër, Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafi e tërheqte për kame dhe ungriste, ungritte Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafi i friksuar dhe thonte, qkam une me Saidin, qkam une me Saidin, 15 net me radhë, Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafi, nuk bani gjumë, e pastaj që t'ja dërzon shpirtin Allahut dhe të del pran Allahut dhe Said ibn Jubeir që t'a logarit Haxhaj ibn Jusuf e Thaqafiun për fjallën dëshmin që ja tha pran ati e aj e mbyti dhe theri. Kush është ajo e cila i boni të përqëndruar, të qetë, të rahatshëm dhe në qastet e fundit, pra në rastet më kritike të jetës e tyre, në të merët më të mëdhaja që ato që dërzojnë shpirtin e tyre Allahut të qetë, të vendosur, të paluhatshëm, ashtë për qëndrimi dhe vendosshmëria e besnikt e tyre në dinin Allahut. Pra kjo është një përgëzim prej përgëzimeve, apo kjo është një rrugë prej rrugëve që na shpëton nga të merët e qasteve të fundit të jetës. Lusim Allah në zogjel, që Allah të rinjall vendos shmarin në zemrë tona, të që të qëndrojmë besnik në dinin Allahut.